Qeveria shqiptare jep të drejtë vetes që të mund të vendosë për indeksimin e pensioneve më shumë se një herë në vit. Referuar vendimit të miratuar së fundmi në mbledhjen e Këshillit të Ministrave, në raste të jashtëzakonshme kur ndryshimet në çmimet e konsumit, kryesisht shporta e konsumit, janë të ndjeshëm, Këshilli i Ministrave mund të vendosë për indeksimin e përfitimeve nga sigurimet shoqërore më shumë se një herë në vit. Deri tani, sipas ligjit në fuqi, ishte përcaktuar se indeksimi mund të bëhet çdo vit, si pasojë ndryshimit të indeksit mesatar vjetor të çmimeve të mallrave dhe shërbimeve, të cilat janë vlerësuar si bazë për nivelin minimal jetik të pensionistëve. Por duket se kjo iniciativë është ndërmarrë, nisur nga kriza aktuale e rritjes së çmimeve, ku qeverisë jude është ndërhyjë disa herë për të amortizuar efektin negativ që sollit tek kategoritë në nevojë dhe kryesisht pensionistëve, duke bërë një indeksim në masën 9.5% në total. Përfitues të këtij vendimi, përveç se afro 650.000 pensionistë të pleqërisë, janë edhe pensionet e invaliditetit, pensionet e ushtarakut, pensionet suplimentare e të tjera. Grup mallrat dhe shërbimet e përzgjedhura për indeksin e ndryshimit mesatar vjetor të çmimeve të mallrave të konsumit për pensionistët janë ushqimet dhe pijet joalkolike, pijet alkolike dhe duhan, veshjet e këpuc, qira, ujë, lëndjegëse dhe energji, mobilje, pajisje shtëpie dhe mirëmbajtje shtëpisë, shëndeti, transporti, komunikimi, argëtim dhe kultur, shërbime arsimor, hotele, kafene dhe restorante, mallra dhe shërbime të ndryshme.